أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله فلندريم بكم بر اللهون أت فلندرويم ذا بتم غاين ديهما ذا ليكر كويم سلوات يدرغوي محمد عليه الصلاة والسلام فاميلة ستي تسنشير تشوك بتتي بسنك ذا تجيك تطيرة تسيلت انديكين روغن تي جيرن ديتن اكياميتت Lezër dhe motra ndjekës të faqës së forumit rinor islam, edhe sonte jemi me programin e rregullt islami dhe jeta 6, por sonte me një musafir pak më ndryshe, besoj që një musafir i dashur për dëgjuesit, i njohur pa dyshim, me zërin e ti, me ilahit e ti, me Kur'anin, me zërin të cilin lezon Kur'an, pra bëtë fjalë për Egzon Ibrahimin nga Republika e Kosovës, konkretisht nga qyteti Ferizajt. Egzoni ka lindur në Ferizaj, aty edhe kam baruar shkollën filore, shkollën e mesme kam baruar me dresën Alaudin në Prishtin, pastaj ka vazhduar studimet e fakultetit të usulit dinit, pra degë të psirit në Kajro, në universitetin më të njohur në botë, universitetin islamik, pra universitetin El-Azhar. Sot jemi me Egzonin, të cilit ju urojmë mirë se ardhje në emisionin Islami dhe Jeta. Mirë se na erdhe Egzon. Mirë se u gjetëm Sheikh Hoxhi nderuar Hasan Bahtiari, më jerit në lejoni të uroj muajin e Sheikh Ramazanit dhe t'ju falenderoj nga zemra për ftesën që më keni bërë. I kam përgjigjur me lot zemër dhe me një të pastër ftesës suaj. Egzoni, siç edhe e dini, është i njohur edhe në programet e ndryshme të forumit rinor islam, pra në manifestimin e Hijrit, në fillimin e muajit të Ramazanit, në netët e Kur'anit, pra bëhet fjalë për një personalitet i njohur në treva shqiptare, qoftë ajo në Kosovë, në Maqedoninë e Veriut, në Shqipëri, në Luginën e Preshevës, në Malë të Zi, pse jo edhe në diasporë, e në veçanti në Lindjen e Mesme dhe në Pakistan. Atje ku edhe zëri e ti, të arriturat e ti, leximi i Kuranit nga Egzoni respektohet dhe vlerësohet fatkeqësisht pak më shumë se sa tek neve shqiptarët. Unë, ashtu siç kam pas tradit me të gjithë musafirët, edhe pse musafirët kanë qenë profileve të ndryshme, për më së tepërmi i kanë tangu sferës së ftesës islame, sonte kemi diçka pak më ndryshe, më ndryshe nga hoxhallarët, për arsye se kemi të bëjmë përsëri me një hoxhë, i cili është azharist, pra nga Universiteti i Azharit, por kemi të bëjmë me një profil tjetër, pra me një lexues të madh të Kur'anit, i cili pas një periudhe kohore ka kaluar edhe në ilahi e pak, por sidoqoftë të tjerë, ai përsëri vetët lexues i Kur'anit dhe neve sonte nuk do të lëmë pa analizuar Kur'an, nuk do ta kalojmë këtë natë pa ndëgjuar ilahije nga ai dhe nuk do të kalojmë pa e pyetur atë për të arriturat, për planet të cilat i ka dhe për investimet të cilat i bën ai në arritjen e arsyerit të bukur dhe mahnitjes së publikut me mënyrën se si ai e lexon Kur'an. I nderuari vëlla Egzon, është e vërtetë se e gjithë bota, duke shiquar në aspektin shumë global, edhe tek muslimanët, pastaj edhe në Kosovë dhe në Maqedoni, neve jemi në karantinë. Dhe do më interesonte shumë të dija si e kalon ti ditën në karantinë, mbyllur, në izoluar, një Egzon i lëvizshëm, një Egzon që tërkohën del me programe të reja, çfarë bën kur je i mbyllur në shtëpi? Ose si kalon ditët e karantinimit? Bismillahirrahmanirrahim. Spori hoqë, të falenderoj nga zemra për të fjallë kash në vaja që i thalë për mu. Sinqerisht me emocionove, por mund të them që edhe në pas kanë mungu këtu fjallë në mindë gjuhu, sepse u bënë dy muj kër ne nuk pëmarë një pjesë në programe kulturore islame. Qopshin ato për ilahia, për mërami kuranore, kur edhe për këtë jemi mësuar që sa vite, mos them që 10 vite e më shumë marë pjesë rregullisht tek forumi rinor islam në çdo eveniment që organizon forumi rinor islam dhe për këtë jam falëndërues nga zemra. Dhe gjithashtu të jam falëndërues edhe ty o xhinderuar që jo vetëm mu, por edhe shumë talenta të tjerë u ke besuar dhe u ke japur mundësinë që ata të shfaqin talentin e tyre.
Sa i përket pyetjes që më parashtrove, se si po e kemi kaluar karantinën dhe si po e kalojmë tani karantinën, që në momentet e para, dhe më thonë, i kemi dëgjuar këshillat e mjekve dhe njësëri shëndesis që na kanë dhuru, dhe kemi bërë kujdes të vazhdushëm. Dhe unë me thonë drejten, në kohën e rije që kemi pas disa shokë me, që kemi pas kontaktet shumë të më thonë të kontroluara, e kam kaluar në male dhe në hiking dhe kam eksploruar natyrën e Kosovës, sepse jam që një dy vite një dashamirës dhe e adhuroj shumë natyrën, në ato që na ka dhuru Allahu Gjellëshanu. Dhe një kosisht e kam shfrytzuar duke punuar në projektet e reja, që disa prej tyre kam dalur dhe disa inshallah dhe dalin gjatë muajt Ramazan. Me të thonë drejten, karantinimi mu personalisht më kanë ndihmu shumë, pse më kanë ndihmu, ishte bo kohet gjatë që unë nuk kishta ndajtër atë gjatë me familjarë të me, ku i kam familje dhe i përshëndes nga zemra, babën, motrën dhe vllahën tim, ku jetoj me ta bashkë të pinë time, dhe me thonë drejten, më kish munguaj atmosfera familjes, më kish mungu gatimi familjes, më kish mungu dhe muhabeti me familjarët e me. Dhe për këtë, jam falëndërues karantinimit, sepse është bërë sebeb që të duhemi edhe më shumë. Gjithashtu, gjatë kohës tjilë që kemi pasur, kemi vazhdu duke bë projekte ndryshme në studiot, ku i falëndëroj vllaznit e me që gjithmonë i hapin dyrë të studiove pa asnjë interes dhe gjithmonë kur është fjale për projekte islame, ata nuk ngurojnë dhe në ndihmojnë neve që të prodhojmë sa më shumë projekte islame. Allahu shpërblet, vllai Gza, besoj që edhe aktivistat tjerë islame dhe veprimtarë tjerë islam ta kishin kuptuar karantinimin në këtë mënyrë, ishin përfituar në këtë mënyrë dhe tjenë të dobishëm për shoqërinë në këtë mënyrë. Inshallah. Juve ishit nxënës në medresen Alaudin, si një nxënës shumë i mirë dhe një talent me zë shumë të bukur. Talenti juaj në fakt u zbulua që ishtë në medresen, por, cila ishte ideja që ti të shkosh drejt Kairos? Të zë dhe Kairon, kur në shtetë islamike ka përthuaj se në një shtetë të linjës e mesme. Sfori, pse zgjolla Kairon? Them drejtën, Kairon e kam zgjellur që në momentin e parë kur kam qenë nxënësi i xhamisë së madhe e mullave Seri Perizaj. Kur dëgjoja xhollort dhe hoxhën e nderuar Adem Hoxha duke këndu Kur'an dhe kemi pyetur ku ke mësu, tha Nazari Sherif. Tash atje do të shkoj. Domthonë qëllimi im për me shku në Kairo ka qenë qysh ka, ku kam filluar të shkoj në xhami herën e parë në jetën time. E zgjolla sepse Kairo është ummu dunja, është nana e dynjas, si quhet si që thonë arabët. E zgjolla sepse Azhari është kibletul ilm, është kibël e dijes. E zgjolla sepse në Azhar respektohet mendimi i lirë. E zgjolla sepse Azhari ka mendimin wasati, ka mendimin mesatar, ka metodologjinë mesatare për përhapjen e islamit. Por arsye kryesore pse zgjedha Egjiptin është Kurani. Sepse mund them qindra lexues të Kuranit që i ndëgjoj, i kam dëgjuar dhe i ndëgjoj tani 95% kanë qenë nga Egjipti. Qysh momentet e para kur kam dëgjuar Mustafa Ismailin, Abdul Samedin dhe lexues të tjerë, ata gjithashtu më kanë njohë dashni përmes këndimit të tyre, por edhe më kanë njohë dashni dhe më kanë bërë me deshtën Egjiptin edhe më shumë. Gjithashtu Azharin e zgjedha sepse në Azhar nuk mësohet vetëm feja. Në Azhar mësohet edhe shkenca. Në Azhar mësohet edhe fejt tjera. Në Azhar mësohet edhe gjana që ndoshta nuk i kam hasër në universitetet e tjera. Ka që më pika që kur të hoqë. Mëstelona më shumë hoqë ndërru. Ju thatë që Azhari ju ka tërhequr për shkak të Kur'anit. Ajo është pika kryesore ku edhe ju jeni fokusuar dhe jo rastisht keni frekuentuar një numër të madh të lezuesve dhe të njohësve të mirë të kirajeteve të Kur'anit, të teknikave të leximit,
të melodive të ndryshme dhe kështu me radhë. A më thoni në pika të shkurta, çfarë ju inspiroi juve më shumëti, ose cili është lexuesi më i madh që juve ju bëri të bëheni lexues i njohur i Kur'anit? Lexuesi apo shejhi që më frymëzoi më së shumti mua që të bëhem një lexues sadopak i mirë i Kur'anit është Mustafa Ismail. Por për me dosh Mustafa Ismailin ka qenë një person tjetër që më ka bënë me dosh më shumë Mustafa Ismailin. Ai është hoxha im, mësuesi im i meqamateve apo melodive kuranore, që është Dr. Ahmed Mustafa Kami. Për atërat që nuk e njojnë me emër, për shikuesit tonë, për me bo ma thjesht se kush është ai, është ai mësuesi që, që kam dëgju dhe prej shumë njerëzve tjerë, është ai mësuesi që më mësë në zonin dhe bën me dorë. Është ai mësuesi që kemi marur pjesë në më shumë se 25 programe në Egjipt. Ky është, të me thonë, mësuesi Ahmed Mustafa Kemil që më ka frunzu mas shumëti për me dashtë në Kuranin. Duke mos kalu në pyetje të tjera, padyshim se neve sonte kemi pyetje dhe do të diskutojmë ndoshta pak më gjatë. Si fillim do doja të na lexosh pak nga Kurani që të friskojmë zemrat tona dhe pastaj të kalojmë në bisedën tjetër. Në rregull, hoç, po më fal të lutem nëse edhe kam edhe hoç po edhe mik tafër. Po e shoh që ka hyrë një person këtu, është kujdestari im i klasës, Medresen Alauddin, që 4 vite më ka edukuar. Më ka nejt në kryë dhe më ka bo shumë presion që me mësu sa më shumë edhe më ka thonën t'jesh le dhu si Kuranit për pa fakultet je asgja. E falëndëraj nga zemra që këtu është prezent profesor Muharrem Tërnova, kujdestari im që e kom posër 4 vjetë me dresin e lodit. Ma ba nga. E përshëndetim e ne, edhe neve përshëndetim Muharrem Efendiun, jurojmë agjërim të lehtë dhe të pranuar dhe inshallah donë Allahu në nxënësat e ti, angazhimi i ti për nxënësat e vetë dhe nxënësat si puna juaj, inshallah ja zbarë një fityrën ditë në gjykimit. Inshallah. So minuta, hos? So minuta? Është e dreta jote, 5 minuta mundet. Tamam. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْنٍ هَلْ تُحِسُّ مِنْهُمْ مِنْ أَحَدٍ أَوْ تَسْمَعُ لَهُمْ رِكْزًا بسم الله الرحمن الرحيم طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى الله أكبر طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى
الله أفتح عليك. الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى Allahu të shpërblef, besoj që edhe ata të cilët tani për momentin po na ndjekin që numri nuk është edhe i vogël, janë të kënaqur me këtë paraqitje. Unë tani kam një pyetje ndoshta pak më ndryshe. Kurani është ai i cili ti arritë emrin të njihesh në nivel botëror, qoftë në garat e Kuranit, qoftë në manifestimet e mëdhaja, qoftë edhe si musafir special i presidentit të Turqisë Recep Tayyip Erdogan. Qoftë edhe musafir në manifestime të ndryshme të njerëzve të mëdhej anëkënd botës, çfarë të shtiu ti të kalosh në ilahie? Po. Po, si që dheni ju hoqë gjinderuar, Kurani është fjallë e zbritur prej Allah Gjellëshanu në gjuhën arabe. Dhe në trevat tona shqiptare, ka nevoj që të këndohet edhe shqip. Dhe qka të këndohet shqip janë ilahit, apo si që shuaj ne, kënd me tematik fetare islame. Qysh kur kam qenë i ri dhe me dresin e laudin, dhe më honë kemi marrë pjesë në evenimentet shumë ta që kanë qenë, dhe më honë, ku kemi këndu ilahin gjuhën shqipe. Mirë po dhe gjithashtu është për të cekë që në vitin 2012 kemi pasmarë vendin e parë në nivel evropian dhe aziatik për këndim të ilahive në botë. Atëherë kemi pas përfaqësu me dresin e laudin. Dhe me kalimin e kohës, deshti Allahu Gjellëshanu, që një ditë të mërë telefon Hoxh Hasan Baftiari, pra ti, edhe unë isha duke shku në Kairo dhe më thëtë, jo, prit. Ty për këtire gjërave. Ha? Do t'ishte mirë të na kursejsh për këtire gjërave. Unë e di që ka thamë tashtë. Uaj, dhe tika, bes. Dhe në firet në telefon dhe se du me të regu këtë histori, se du me mbet kjo, du me mbet kjo fjallë, sepse kam përgjësi për Allah, për gjithdo gjo që, për gjithdo fjallë që e thamë. Merë në telefon të edhe më thu, qaj të bo, thash që po bo në hazër, mas një ove ikin kajnë, thove jo, rrese, është një projekt që u përgadit për ty. Dhe, e dhe mirë, dhe më honim i takun Ferizaj, dhe kur për qaj edhe me Ashikon, Fatmir Mujë, të simin e përshëndesmi nga zemëra shumë, dhe falenderojna për çdo gjë që ka bërë për ne dhe që 14 projekte punon dhe pa lodhje dhe pa kur far interesi i bën ilahit mënyrën e ti më të mirë të mëshme. Dhe ti thave që duhet me kënu plakën e shkretëtirës. Ne e kënu plakën e shkretëtirës dhe elhamdurila plakë e shkretëtirës u bëhet dhe elhamdurila po atë suksesin më të madh të mëshëm. Dhe mu për këtë, kur e pas që po pëlqejen shumë dhe te mase ilahit në gjuhën shqipe, ne kemi vendosur që t'i bëjmë ilahit dhe që prej asoj kohe ne nuk kemi dalur Hoxhin nderuar.
Atëherë na i këndo plakën e shkretirës. Okej, po e kënojnë apo plakën e shkretirës. Një plakë e shkret në rukë ishte mbet, këmbët po i diznin nga zalin zet, trupi i slodhun prej një bare tran, kur një zaj janë bëll e firi mojnan. Laka e habitur ja hodhi shikimin, në shtyrë të pa një hure gjetin gushlimin, ajzët që po i fliste me dasha mirësi, në mes të shkretinës i soli freski. Më lejon dihmoj, mojnon edhe kuar, me qanta të randa që që ke nga kuar, dalë të në ratë barë në duar të mija, jam si djali ytë, po të që i pek shpia. Ky buri pa njohur, lakën më lëngjeu, loti dhe më shuris, në si shkëllqeu, qoksh me dherë gjithmon, lakë ta mërbir, se u prish dy njaja, erë kohë e bështir. Buri pa dëgjante, lakë po vazhdante, Shi falëndërimi, burin e këshilonte, ki kujtës morbir, se ma shtrojë shlet, ruju nga njeri ju me emri Muhammed. Se në vendin ton, ka shumë turbulira, e më nga e keqja, zalohet e mira, ki kujtës prej ti, e mos meru tjetër, A i po i largo njëzit nga feja e vjetër. Buri me busqeshje, dëgjon të në heshtje, Zoti trujt morbir, ty prej qdo gënjeshtre, Se pa ty në shpis, kisha orve gjob, Vesh kujdes nga ajt që të folja më par. Aj që më këshilon, ti rurem ka qumë, Ahmojna në mirë, Muhammedi amun, Në faqet e plakës, loti rrugën mori, Jala me bukur nga zemra i doli. Lejla, lejla, Allah, Muhammed Rasulullah, Muhammed Rasulullah, Plakatha, plakatha, Leyla, leyla Allah, Muhammed Rasulullah, O Muhammed Rasulullah, Plakatha, Para se të kërkojmë të këndosh edhe një ilahije, kam një pytje, besoj që edhe shikuesit sonte që janë këtu me neve, për edhe ata të cilët do të përcjellin këtë video edhe ditët në vijim, pra se kjo do të mbetet e regjistruar tek portali Forumit të Rinor Islam, do doja të di nëse në pikat të shkurta në thua, çmimet të cilat i ke arritur si lexues i Kuranit. Spori hot që për çdo sukses timin falenderoj Allahun xhallahu. Padyshim. Kur po i tham të suksese nuk du me marr që on. Është Allahu ai që më ka dhëruar. Vendin e dytë e kem pas marrur në Kosovë kur i kam pasur 15 vjet, 14 vjet në nivel Kosovës e kam pas marrë vendin e dytë, gara kuranore. Ku atë ko, më ka pas ndihmu, Hoxha Ibrahim Beqiri është i Ferizajt, imam shate një kadim, a ju pas mirë me mu në atë ko, një muj kemë pas ushtru rren, edhe kena pas morë venin e dytë nivel Kosovës. Kuran fest ka qenë ajo gara.
Pastaj sa kam qenë medresin Alaudin ka marrë pjesë shumë gora, siç është Tiranë, Turqi, Malezi, Kroaci, e shumë vende tjera. Vendin e parë në gora evropiane ka marrë në Zagreb vitin 2011. Vendin e parë ka marrë në Turqi vitin 2012. Ka marrë gjithashtu kam pasur në finale në Turqi, ndoshta kujtohet hoç, por pak nuk kam shumë në fitu. Atëherë kam pas shkuar deri në vendin e 4, mirë po vetëm tre vendat e para janë pas shpërblu. Dhe suksesi më i madh që unë llogaritë në gora kuranore ka marrë është viti 2017 në Kuwait, kur kam përfaqësuar Bashkimin Islam të Kosovës, ku falenderoj nga zemra muftion e Kosovës Naim Tarnova, kryeimamin Sabir Bajgora, zëvendës kryeimamin Fatmir Iliazi, që gjithmonë ka qenë me neve dhe na ka besuar. Atëherë kam pas marrë vendin e 4 në botë, para 3 vitër dhe më thonë. Dhe kam takuar më mbretin e Kuwaitit, Sheikh Sabah, dhe ajma ka dhuru qmimin. Gjithashtu, po flasë për sukseset tjera, so kemi qenë në Egjipt, kam marrë vendin e parë në nivel studentat, kur janë zhvillu garat aty në nivel studentat gjithë botës që kemi qenë në Azhar. Kjo kam dhuru një dy herë. Dhe sukses tjetëra kam që e konsideroj është dhe për fatësimi Kosovës që kam bërë në programe ndryshme botërore, duke marë parasysh në Turqi, kam qenë njëherë musafir nga Dianeti dhe kam këndu Kur'an ofrër 23 ditë Ramazanit që nga Stambolit deri në kufimit Gjorgji, pastaj në Turqinë e mesme, në Ankara e shumë qytete tjera. Gjithashtu, sukses e llogariti, për Allah ka dashur kështu, është edhe marrja në programet e Pakistanit, dhe me thonë, ku kam qëndru në Pakistan ofrër 25 ditë, dhe kemi këndu Kur'an dikon 40 programe dhe kemi këndu që nga Karachi që është qytet jugor në Pakistanin dhe kemi shku me vetur deri në Kashmir atje ku fe me ndi. Dhe për këtë krejt sukses falenderoj Allahun xhaleshanu dhe njerëz që më kanë besuar mu që sa do pak të kemi hapësirë dhe të këndojmë dhe të lexojmë fjalën e Allahun xhaleshanu. Allahu shpërblet. Atëherë do të na lexosh edhe një ilahi, do të na lexosh edhe pak Kur'an në fund dhe do ta mbyllim këtë program për arsye se ju kemi premtuar dëgjuesve se neve pas emisionit vazhdojmë me quizin e diturisë, ashtu siç të gjithë e dini, pra me pyetjet, sonte kemi 5 pyetje dhe do të shpërndajmë 5 libra nga jeta e Muhamedit alayhi salatu wasalam. Në quiz marrin pjesë ata të cilët nuk kanë marrë pjesë në ditët e kaluara. Pra edhe ai i cili fiton një libër nuk ka drejt të përgjigjet në pyetjet e tjera, edhe nëse i din për arsye se vetëm një herë merr libër, pra do shpërndan sonte 5 libra me 5 pyetje të ndryshme konkretisht nga jeta e Muhamedit alayhi salatu wasalam. Tani përsëri do t'ja japim të drejtën e Zotit na e këndon një ilahi nga dëshira atë të cilën ai e don dhe pastaj do të na lexojë pak Kur'an dhe pastaj i zonë do ta lëmë të lirë sa i ka disa aktivitete të tjera me Bashkinë Islame të Kosovës, konkretisht me muftininë e Ferizajt dhe neve do të vazhdojmë me kuizin. Urdhnoj. Edhe njëherë vetëm desha t'u bëj me dije shikuesve që intervistat janë shumëta. Dhe kjo është njëra për intervistat që nëse kam marrur një person me falëndëru, nuk është fundi i botës, sepse në intervista të tjera i përmend më gjithë. Se janë shumë persona, janë shumë persona që i kam të ofër, janë shumë persona që i kam zemrës dhe janë shumë persona që i kam shumë shpirtit dhe zemrës dhe kur nuk i harroj. Tani po i përshëndes gjithë shikues me një ilahi. Rrugën time me lot lava, emrin tëm kur zuran gojë, dritën tëm dhe për hem për pava, zemra for të filloj të doj, sa të gjoj për ty o Muhammed, As-salamu alayka ya Rasul Allah As-salamu alayka ya Habibi ya Nabi Allah As-salamu alayka ya Rasul Allah السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله
Bali pumë si plot mënë se gjëzën, gjumë të tua më po kërkoj, dhe kja bëjse që mu bon, veç një herë gjëllet me të bon, vetën ty, o Muhammed, As-salamu alayka ya, ya Rasul Allah. As-salamu alayka ya Habibi, ya Nabi Allah. As-salamu alayka ya, ya Rasul Allah. As-salamu alayka. يا رسول الله Po përmbyllim me Kur'an hoc. Patjetër. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم حميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من ربك إنه هو السميع العليم رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين لا إله إلا هو يحيي ويميت ربكم ورب آبائكم الأولين بل هم في شك يلعبون صدق الله العظيم الفاتحة Allah është përblef, vlakëzon, Allah është përblef që gjithë e kohë të jesh sonë të meneve, besoj që edhe shiquë që janë të knatë me përgjeven të cilën e kam bërë në sonte, me ilahit e këndura, me Kur'anin në veçanti, bërë fjallë për Egzon Ibrahimin, njëri nga lexuesit më të mirë shqiptar të Kur'anit, ose fituesi vendit të katër të nivel botror, dhe zëri më i mirë i ilahive në gjuhën Shqipe. Allah është përbleft, selam gjithë Perizajt dhe gjithë Kosovës, Allah ju dhash agjërim të lehtë dhe të pranuar, inshallah Allah u atëpartë fytyrën me këtë zëtë bukur dhe inshallah bëheni ata të cilët Kurani dhe të dëshmoj për ju ditë në gjykimin. Amen, falimderit Hoxhi Dashur, falimderit për fitesën, njerit në lejës falimderojt që kisha rast më bashkësedoj me juve, jeni një Hoxhi respektuar të onë dhe gjithë mundet beti i tilë, Dhe njerit falenderoj gjithë vlasrit musliman që janë në Macedoninë e Veriut dhe ju them që po mungoni shumë gjithë aktivitet që kanë qenë në Ramazan dhe verës, isholat bat mirë dhe hopën ku fetë dhe takomi sa më shpejt. Allah i shpërblev të hoqë dhe shimi, isholat takime tjera. Isholat, falenderit shumë. Të dëruar vlezër dhe motra, neve tani dhe të vazhdojmë me kuizin, pra duhet të rini kështu si që ishit, dheri tani. Pra pyetjet përgjigjet janë ata të cilët shkruajnë më shpejt. Pra ata të cilët janë të partë në përgjigje, edhe për
shpejtësinë e përgjigjes do të kujdeset edhe vëllai Ebrari, i cili është teknik i cili nuk shihet, po na e falenderojmë përzemërsisht, ai cili nuk tani nuk e shohim, por ai është prezant dhe ai në fakt e moderon komplet programin. Tani pyetjen e parë, duke mos humbur kohë, do të vazhdojmë me pyetjen e parë ku sonte do shpërndajmë 5 libra nga jetëshkrimi i të dërguarit të Allahut Muhammedit alayhi salatu wassalam. Pyetja e parë është numëroj 3 luftat ose betejat e para që i bëri Muhammedi alayhi salam me politeistët, pra me mushrikët. 3 betejat e para. Njëra pas tjetrës. E pra, nga se mua më vinë përgjigjet me vones, është mirë që t'i shohësh kush është i pari në përgjigje. Busera Daci je përgjigje të sakt. Besoj edhe Ebrari ka pa që përgjigje e sakt ishte nga motra Busera Daci, pra Bedri, Uhudi dhe lufta e Hendekut. Pra libri i parë shkon për motrën Busera Daci, e cila është nga Shkupi dhe jeton në Stamboll. Kemi pyetjen e dytë, po për të njëjtin libër. Dhe pyetja e dytë është kujt ja tregoi Muhamedi alayhi salatu wassalam sekretin e çlirimit të Mekës? Pra cilit njeri, cilit person pejgamberi Allahut ja tregoi sekretin e çlirimit të Mekës? Muhammed Ramadani përgjigja nuk është e sakt. Si duket është një pyetje pak më e vështirë edhe pse tani jemi në Ramazan dhe është e pamundshme që njeriu ta frekuentoj Ramazanin me të gjitha ato ndodhi të cilat kanë ndodhur në Ramazan dhe mos ndalet të lexoj çlirimin e Mekës dhe të shoh se kush e diti çlirimin e Mekës që nga fillimi. Jo, nuk është e sakt, zonja Fatime dhe vëllai Ilir Rustemi nuk është e sakt. Që t'ua jap gjysmën e përgjigjes me qëllim që unë dua ta shpërndaj librin dhe dua dikush nga ju ta fitoj librin. Pra ajo e cila e ka ditë sekretin e çlirimit të Mekës ka qenë Aisha radiallahu anha. Pra ka qenë grua, nuk ka qenë nga burra. Pra pejgamberi alayhi salatu wasalam ja kishte besuar çlirimin e Mekës, sekretin e çlirimit të Mekës Aishës radiallahu anha, edhe që nuk desha të tregojimin, po më shriti tani e tregova dhe kuptot nuk vlenë më kjo pytje. Edhe pse Ebu Bekri e kishte pytur se ku po na dërgon buri ytë, kishton nuk e di. Shkojmë me pytjen e tret. Sa vjeqar ishte Muhamedi alayhi salatu wassalam kur i erdhi profecia?
A ka dikush përgjigje sa vjeçar ishte Muhamedi alayhi salatu wassalam? Sulejman Fazliu. Sulejman Fazliu ishte pak më shpejt se Hasan Sinani. Pra libri është për vllahun Sulejman Fazliu. Besoj që ebrari është duke i regjistruar emrat. Përgjigje e sakt dhe libri shkon tek vllahu Sulejman Fazliu. Të gjithë janë të sakt në përgjigje, përpos Selami Ibrahimi 23 vjeçar, pra nuk është e vërtetë, 40 vjeçar, por më i shpejt në përgjigje ishte vllahu Sulejman. Atëherë kam një pyetje tjetër që besoj se edhe këtë e dini, cili ishte fëmiu i parë që e pranoi Islamin. Nga të gjithë muslimanët të cilët e pranuan Islamin nga Muhamedi alayhi salatu wasalam, pra cili ishte i pari nga fëmijët që e pranoi Islamin? Liridon Ismaili, pra përgjigja është e sakt, vëlla Liridon, libri i pyetjes së tretë, pra është për Liridonin. Edhe ju tjerë të keni sakt, por Liridon ishte pak më i shpejt. Dhe pyetja e fundit, sigur tani të gjithë keni shkruajtur në të njëjtën kohë, por kjo problemet me internetin do shtaj na i sjellin përgjigjet më vonë. Por si do që tjetë, neve kemi Liridonin me përgjigje të sakt. Po. Kam edhe një pyetje tjetër, e cila është si e pat emrin Shpella, që ustrehua Muhamedi alayhi salatu wasalam dhe shoku i tij i ngushtë Ebu Bekri radiallahu anhu gjatë migrimit të tyre për në Medinë. Si e pat emrin Shpella? Pra emri i Shpellës, ai i cili e din emrin e Shpellës, përgjigjet, dhe është i pari në përgjigje fiton këtë libër. Ebrari më bën me shenjë diçka Abdullah Fazliu, por nuk e di çfarë ka thënë, unë nuk e shoh këtu që është Abdullah Fazliu me ndonjë përgjigje. Nuk është përgjigje e sakt për Abdullah Fazliu. Përgjigja e parë e sakt është Xhemazi Limani. Sipas asaj që më del mua këtu në kompjuterin tim, pra përgjigja e sakt është Xhemazi Limani. Ka dhe shumë përgjigje të sakta, pra edhe bashkimi Ashari edhe të tjerë, por Xhemazi Limani ishte më i shpejt me përgjigjen e tij të saktë. Më thuani për pyetjen e fundit, kush ishte komandant i ushtrisë muslimane në Bedër? Venisa Recep e ka thonë e para, por e ka thonë gabim. Nani Jahja është fitues i librës së fundit,
Pra Hamza radiallahu anhu. Pra, si e patem në një, se më ikun, nani Jahja, po nani Jahja është fitues i librës së fundit. Të gjithë këta të cilët fituan sonte libër, është mirë që në mesazhin privat të forumit të Rinol Islam të dërgojnë adresat e tyre nëse janë nga Shkupi, pra mund të drejtohen drejt shtëpisë Botuse Furkan për t'i marrë librat. Besoj që emrat do t'i dërgojmë atje tek përgjegjësat në shtëpinë Botuse Furkan dhe sipas emrit që do të paraqitet, edhe librin do ta merr dhurat. Të nderuar vëllezër dhe motra, Allahu ju shpërblet të gjithëve për kohën që ndatë dhe që ndetët me neve gjemë në fund të emisionit. Shpresoj që të takohemi në emisionin e radhës, pra ditën e gjuma, me vllahun Salih Shahsivari nga Londra. Gjerë në ditën e gjuma, të gjithëve ju përshëndes me përshëndetin e ngrohtë islame. Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Allahu Gjeleshan ju dhurof agjërim të lehtë dhe të pranuar, dhe i rëndoh peshorët e veprave të juaja ditën e gjykimit. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.